Kandidati për kryeministër të Kosovës Ramusha Radinaj është i bindur se qeveria e re do të formohet nga koalicioni fitues i zgjedhjeve të 11 qershorit, PDK, AK, Nisma. Radinaj pohon se ka deputet nga forcat të tjera të gatshëm për ta përkrahur atë, por pasaktësuar se cilës partia apo koalicioni përkasin. Ka deputet që kanë shprehur gatishmërinë me përkrahjen e qeverisë të përditshme. Jemi vetë koalicioni, pro PAN, PDK, AK, Nisma. Janë komunitetet gjithë edhe ndo një deputet shqiptar që ka vullnetin ashtu për shkak të bindjes. Radinaj thot se pret certifikimin e rezultatit të zgjedhjeve për të vijuar punën për qeverinë, ndërsa përjashton çdo mundësi bashkëpunimi të AK-s të shkëputur nga koalicioni me një tjetër forcë. Unë jemi mandatuar prej 39 deputetëve, pa ata më kanë dhënë për krajin, ne jemi të hapur për deputet tjetë, komuniteteve dhe shqiptarë, kjo është formula. Ndërkaq, kandidati vetëvendosjes për kryeministër drejton një tjetër apel bashkëpunimi për koalicionin LDK-AKR Alternativa për ta nxjerrë në opozit koalicionin e luftës. Që Lidhja Demokratike e Kosovës të mbetet në opozit, ky nuk është opsion. Mbetja në opozit e LDK-s dhe mos bashkëpunimi me vetëvendosjen do të thotë thjesht se LDK-ja po heq dorë nga synimi për largimin e klanit Pronto nga pushteti, e kjo dorëheqje nuk i duhet as vendit e as popullit, shkruan Albin Kurti në rrjetet sociale.